Si vjet, që dim, 1300 filma kanë apliku gjësajt në DokuFest, pra dalim pe vitit kalum, kemi një numër prej 500 filma ma shumë, pra ku vitin e kalum kanë qenë diku 830, sa më kujtohet, si vjet kemi numre 1300 filma që kanë apliku. Prej tëne diku 456 kanë qenë filma shkurt, dhe pas një seleksionimi, pra diku më një afat prej ofërsisht mbi 3 muaj, ka marrë me një përfundim që të hynë në konkurencë ndërkombëtare të filmit shkurt, pra 25 prej tëne. Pra që i bjen diku dalim prej viteve të kalume, ku gjithmonë i shfaqim diku 10% filmave, që në këtë edicion kemi, pra, kemi arrit me një numër që do të kemi mundësi vetëm 5% të ne shfaqim. Pra në gjithsejt në totalin sa kanë apliku, është fjallën. Prej këtune 25 filmave vlenë përmenën në shta edhe publiku tonë që intereson do të jenë dy filma shqiptar. Pra një nga Kosova është filmi Ashensori i Burbuqe Berishës, cili do të shfaqë të premier, pra të premte në rame pre orës 20:30 me kinemanë Lumbardi. Dhe me njerë pas filmit Burbuqës do të kemi edhe një film të animuar nga Shqipria të regjisorit Shaqir Veceli, një film mjaftin të interesant, pra i një produksion i Shqipëris që është interesant, është me skenar të regjisorit famshëm Gjergj Gjuvani. Pra këta të dy filma do të shfaqen të premten prej orës 20:30, ku do të kemi normal edhe autort prezent, do të kemi edhe pytje përgjigje me autort, shpresoj se do të ketë edhe publik mjaft të interesum për këta filma. Po në kuadrë të misafirve, të nështë ta vlenë të përmendi mas së shumë të i cilë regjisorin nga Filipinët, i cili do të vjenë në Prizren Enkas për festival, ku pra është fjalla për regjisorin Kwan de la Cruz, i cili njëtë si regjisorin mëj mirë në nga aspekti i filmit digital në shtetin e ti. Pra është një regjisor i cili prodhon shumë filma në njëtën kohë, por njëtën kohë ka arritë të jetë në shtanë regjisori numër një në shtetën e ti. Pra e ka pranu ftesën time personale që tjetë një prej antarëve të juris në kategorinë e filmove shkurt. Dhe njëtë në kodë të shfaqim një retrospektiv të ti, pra do të shfaqim 8 filma, temën 8 shorts, This is not a film by Kwan, ku është karakteristike ti që në fund filmave të ti nuk përmend This is a film by Kwan, po This is not a film by Kwan. Tash kjo është një, do shta një mënyrë që a i ka të regu që une muj me bo filmat tjera që zdoken si filma, po prapë se prapë janë filma. Tjetër që duhet të kësoj është edhe misafirin Marcel Ivani, pra vjen nga Hungaria, i cili në vitin 1996 realizoj një kryevepër, pra mund të themi edhe hyrni në historitë filmit shkurt, ku realizoj një film 8 minutës me një kuadër pra pa undalish, ku edhe u shpërbli me Palme d'Or në Cannes në vitin 1996. Ai do të vi në Prizren dhe do të mbaj një workshop në apsirat e muzeut Hamamit, ku kemi bërë një përzgjedhje prej 12 studentëve nga Maqedonia, Shqipëria dhe Kosova. Pra tema e workshopit është si të mbajmë aktori ritmin në kuadrat e gjatë. Pra workshopi do të jetë në një periudhë prej 2 ditë, pra prej 10-ve deri në orën 17, ku ditën e parë do të shfaqen disa filma dhe do të bëhen analiza të disa filmave. Ditën e dytë do të bëjnë do xhirime, dhe pastaj në pasdit do të bëjnë analizat e gjërime. Pra është një workshop mjaft interesant ku shpresoj se studentët do t'jenë përfitues në këtë tësi. Po, në kuadrë programe speciale pra në të kategorisë filmave të shkurt, do të kemi edhe festivalin, nështëta festivalin më i vjetër në botë i filmit të shkurt, nështë edhe festivali që ka që njëhet me programin më interesant dhe do shta shumë tjetër lojnë nga festivalet tjera, pra është festivali Oberhausen Short Film Festival nga Gjermania. Ata kanë një paket ku shfaqin filmat më të mirë të 2-3 viteve të fundit dhe i qojnë në për shumë qytetet të Evropës. Pra para 2 vitesh kemi qenë aty si misafir dhe kemi bërë një marveshje që të sjelim edhe në Prizren festivalin. Dhe në këtë edicion dhe të shfaqim 11 filma sa përket programit të Oberhausenit.
Dhe normalisht do të kemi edhe 11 filma të filmet finlandez, pra në kuadër të programit Made in Finland. Së qëllim me shtetin finlandez, pra me filmagjit apo festivalet e Finlandës kemi krijuar marrëdhënie mjaft të mira dhe të forta. Kemi pas 2-3 vjet pune të përbashkë kemi ra në një dakord që të bëjmë një program të madh, i cili njëhet i madh se 17 filma të shfaqen të një shteti është program i madh, pra. Ku shpresoj, po më nej janë filma që janë të përzgjedhur në 3 vitat e fundit, që janë një prej filmave më të mirë të realizum sa i përket filmave të shkurt dhe të animum. E kjo është bo në bashkëpunim me Tampere Short Film Festival, pra në festivali filmit të qytetit të Tamperes, ku vitin e kalum drejtori i festivalit ka qenë edhe misafir në DokuFest dhe një të nko dhe ne kemi qenë misafir të ta dhe shpresoj se është një program i mirë edhe.